Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah. Sonte inshallah taala do ta trajtojmë një temë të re, jo siç kemi mësuar temat që kanë të bëjnë me zinxhir të derseve apo, ndërsa sonte inshallah taala e kam titulluar dersin si rikthimi i fesë dhe ndërlidhja e këtij rikthimi të fesë me ekstremizmin. Do thot çdo rikthim i fesë tek popullata jonë që po bëhet, nga disa njerëz po quhet si ekstremizëm, apo momentin kur ti shohin rinin që po them kushtimisht pi turrën xhamiave, apo po mbushen xhamiat me të rinj apo me xhamatlin përgjithësi, prej disa çarqeve të ndryshme çka po bëhet? Po bëhet një sulm, po bëhet një propagandë që ka rikthim të ekstremizmit, duke mos e bërë dallimin mes fesë së vërtet dhe ekstremizmit. Do thot muslimanët në trojet tona kanë filluar walillahi alhamd me u kthy fesë Allahut azza wa jall. Siç tham, po i mbushin xhamiat tona, elhamdulillah. I shohim namazfalësit janë shtuar, shohim njerëz që po agjërojnë. Hatta edhe gjatë Ramazanit po ka dhe politikan të cilët ndihmojnë apo po ndihmojnë në iftare të muslimanëve, apo? Dhe këtu është ajo parolla jonë që është nëse ndryshohet populli edhe politikanë ndryshohen. Andaj cili është qëllimi jonë? Qëllimi jonë është ndryshimi i popullit dhe gradualisht mund ndryshuar edhe politikanët, edhe pushtetarët, edhe të gjithë së bashku me ndryshu, do më thonë që ka thonë Allahu në Kur'an, Allahu nuk e ndryshon gjendjen e popullit, përderisa ju ta ndryshoni vetët tuaja, ti ndryshoni. Andaj ne duhet me ndryshu vetën tonë, me ndryshu familjen tonë, me ndryshu lagjën, me ndryshu qytetin, edhe normalisht edhe pushtetarët, kur qyteti, kur popullata e don fenë Allahut azza wa jall, ka me ta dasht edhe pushtetari. Kjo është parollë shumë e qartë. Është rrugë e gjatë, është rrugë e mundimshme. Mirë po duhet me punu. Pa dhunë, pa ekstremizëm, qysh ka thonë Allahu në Kur'an, udu ila sabili rabbike bil hikme. Do të thonë thirr në rrugën e Zotit tënd me urtësi dhe këshill. Apo me urtësi dhe këshill. Kjo ringjallje, siç tham, kanë nxitur disa politikanë që mi ndihmu apo me organizu edhe iftare. Tash e kemi Ramazanin, do t'i shihni që politikanë të ndryshëm kanë me organizu iftare. Pse? Sepse popullata po ringjallet, vllazni. Po ringjallet. Dhe ata politikanë janë bite këtij populli dhe normalisht që kur të ndryshohet populli edhe ata automatikisht do të ndryshohen, siç tha më herët. Dikujt kjo po i pengon. Dikujt çarqeve të ndryshme kjo po i pengon kjo ringjallje. Atëherë çka me mish dhe me shpirt mundohen që paqen dhe sigurinë që e kemi në vendin ton me shkaktu trazira dhe destabilizim. Dhe i gjojnë disa pion të cilët kanë ide ekstremiste dhe i nxisin me veprime të pamatura dhe nuk e din të tillët se me ato veprime po na shkaktojnë telashe, po i shkaktojnë telashe me një aspekt gjithë praktikantëve të fesë. Gjithë praktikantëve të fesë, sepse ai anti-islamisti, i cili nuk e don fenë Allahut azza wa jall, për të je ekstremist apo nuk je ekstremist, nuk çon pesh, vllazni. Je tolerant, je liberal, je ekstremist, je konservator, apo ku e di unë lloj tituj, lloj terme, për të nuk çon pesh. Ai qëllimi i tij është deislamizimi i shqiptarëve. Ç'kjo është qëllimi i tyre? Ktu është qëllimi i tij. Andaj bëj mençur o musliman. Bëj mençur. Bën davet me maturi, me urtësi. Pse pja u qilish njerëzve gojen. Ndërsa, fatkeqësisht, për shkak kësaj ringjallje, ma konkretisht tash në mënyrë specifike, edhe të sunetit pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, këti mishmashi apo këti sulmi me vedije apo pa vedije pi fryn zjarit edhe disa hoxhallar. Disa hoxhallar pi fryn zjarit me termin si të shohin me mjekra, si të shohin me shkurtimin e rrobës, si të shohin disa ndryshime në namaz që i ngritin durt, apo disa synete që po
mundohemi ti rinjallim, shkurt e qartë, që nuk kanë qenë popullin ta zom në kohën e komunizmit apo edhe më herët, na thjesht po demi ringjall disa synete, atëherë automatikisht etiketa është këta janë vehabista. Këta janë vehabista, ideologjia e tyre është e terrorizmit që buron nga vehabizmi. Që buron nga vehabizmi kështu. Dhe sa e lehtë është kjo metodë për me gjujt pastaj njerëzit praktikues të cilët mundohen me ringjall synetin e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Se e shpik një term vllazni, e shpik një term vehabizëm, flet tërkohën kundër atij termi dhe pastaj po shitet pazari apo del në për media dhe thu vehabizmi, këta janë vehabista. Terroristat atje në filon vendin, këta janë vehabista. Dhe në momentin kur një musliman i thjesht, qoftë edhe praktikant, dhe nuk ka dituri të thellë sheriatike, kur ti shet disa vëllezër me mjekra apo me një ngritje të durve që në mesin e mëthebeve kjo është shumë, domethënë është ihtilafie në mesin e mëthebeve, atëherë automatikisht ai në ndërdijen e vet e ka termin vehabizëm. Këta qenë kanë ata vehabista që unë e kum dëgjuar filon hoxhën në filon televizion, në filon media e kum dëgjuar që ky është vehabist dhe ky është i rrezikshëm. Dhe tani vetë se ky do të kërset apo do të shpërthen. Kështu e kanë atë bindjen. Apo derisa mirë, po fatmirësisht edhe shteti edhe mekanizmat e shtetit dhe gjitha këto gjëra i kanë të qarta pak a shumë po them, pse sa ata i kanë mekanizmat habibi. E kanë përgjimin, apo i kanë agjentët e vet. I kanë gjitha, pse mendon ti çdo xhami, Allahu Teala alem, mirë po mendoj çdo xhami është ka një agjent që vetëm i kqyrin këta me mjekra çka janë duke vepruar. Dhe e din se çfarë metodologjie kanë njerëzit të cilët janë maksimalisht thrasin, do thot, janë njerëz të cilët maksimalisht thrasin për paqen dhe sigurinë e vendit dhe vet. Për paqen jo vetë vendit vet, po edhe në përgjithësi. Mirë, po nëse keni dyshim se ne jemi vehabista. Dhe vehabista barabart e kanë bo me terrorizëm. Atëherë une ju thëm, dhe ju të gjithë, thoni të tillëve, po thuj, unë jam ai vehabist, thujsa, unë jam ai vehabist që nuk e përkrahi edhe mjetin më të vogël. Shikoni prap po them. Unë jam ai vehabist, ju siç po keni qef me më quajt, se unë nuk e pranoj mu me më quajt vehabist. Mirë, po ti po më thumu vehabist dhe unë po të them, unë jam vehabist me çto pika. Unë jam vehabist me çto pika. Pika e parë është që unë dhe hoxhallarët të cilët unë kam mësuar dhe dietarët të cilët kam lexuar prej tyre dhe i kam dëgjuar, nuk e lejojnë edhe mjetin më të vogël që mund të shkaktoj trazira, dhunë, gjakderdhje, ne nuk e lejojmë. Dhe ti e lejon ato. Dhe ajo është protesta. Protestat dietarët nuk i lejojnë. Cili është qëllimi? Sepse protesta del jashta binarve. Thuhet protest paqësore, por se fundi është rrëzimi, revolucioni, kryengritjet dhe fund gjakderdhja. Apo, fillon, se çdo gjë është një rregull vllazni, çdo gjë që fillon me një bazë të kot edhe fundin e ka të kot. Unë jam pra ai vehabist që nuk i leje protestat. Unë jam ai vehabist që në përgjithësi revolucionet dhe çfarë dhe kryengritjet nuk i pranoj. Dhe ta ashtu quajturën pranvera arabe që është përhapur para 5-6 vjetë që filloi, dietarët tonë, hoxhallarët të cilët janë urlidhsen mes atyre dietarëve që ju i quani vehabista, ata na kanë mësuar dhe na kanë thonë se pranvera arabe është dimri arab, jo pranvera arabe. Dhe është shkatrim dhe është trazira e vendeve të muslimanve. Dhe ne nuk i kemi lejuar as pranverën arabe, as kryengritjet, as revolucionet. Pika tretë, unë jam qaj vehabist, si që ju po pretendoni,
që nuk I lejojmë sulmet vetvrasëse me qëllim gjihadi. Dhe atë me ajet kuranor, wala taqtulu anfusakum. Mos e mbytni veten e juaj. Unë jam pra ai vehabist. Përkundrazi, Sheikh Uthaymin rahimahullahu taala në thojza krye vehabisti bashkohor, ju që shpo keni qef me e qujt, a I ka thonë, shpresojmë tek Allah që ta falë Allah në ditën e gjykimit për shkak të gabimit që e ka bërë me atësun vetë vrasës. Por se të shkoj në xhenet asë se thot Sheikh Uthaymin rahimahullahu taala, se nuk e ka gjetë metodën e dur, dhe kjo nuk lejohet. Pik tjetër thot, unë jam ai vehabist që nuk kërkoj poste qeverisëse. Unë jam ai vehabist që nuk kërkoj mu kon kryetar me ta marrë ty pushtetin, apo me lyp poste qeverisëse. Me çfarë argumenti? Kanë vajtur disa persona tek pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe kanë kërkuar çfarë? Kanë kërkuar poste qeverisëse. Poste, mu bo kryetar, mu bo shefi një sektori, apo ku e dione. Thjesht mu bo pris. Atëherë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam çfarë I ka thonë? Thot, ne nuk ju japim njerëzve që kërkojnë postin qeverisës. Postet. Subhanallah. Andaj ne jemi prej atyre që largohemi nga posti. Si që është larguar dhe Ebu Hanifja kur e kanë kërku për mu bo gjykatës, apo? Është largu, sepse është përgjithësi e madhe vllazni. Mu bo kryetar shteti, mu bo kryetari një vendi, është përgjithësi shumë e madhe është përgjithësi shumë e madhe. Se cili ka më ardhë ditën e gjykimit dhe ka me bo shikajet tek Allah Azza wa Jall që nuk më ke shiku, kam qenë I varfër, kam pas nevojë për këtë dhe këtë. Andaj për atë arsye ne ikim përgjithësisë, I ikim posteve qeverisëse. Vetëm nëse të jipët pa e kërku dhe je ehel për atë punë, atë nëse të jipët, gjithë me gjlis shura të jipët dhe thuhet filoni është përgjes, po ka dituri apo ka fuqi për atë pozitë të cilën duhet t'ja japi. Unë jam them ai vehabist, si që përdoni me na qujt, që e kemi kritikuar Al-Qaidën kur ka qenë para shumë vjetë dhe pastaj është transformu në Nusra dhe në organizatet tjera. Dhe po ashtu edhe rjedha atyre ka arritur të Daishi apo shtetis I jashtëquajtur islamik, ISIS-i. Ne jemi prej të parëve të cilët kemi paralajmëruar për Al-Qaidën e Bin Ladenit dhe për ISIS-in. Tërkohën, përkundrazi, neve na kanë qujt që ju nuk e doni gjihadin, apo? Ndërsa, mohimi gjihadit është kufër, ne nuk e kemi mohuar gjihadin sheriatik, si gjihad kështu, me plot kuptimin e fjalës, por se gjitha këto grupet bashkohore që I bëjnë këto sulmeve të vrase, këto nëthojza gjihade, këto nuk janë gjihade. Gjihadi është luftë sheriatike që ju takon një institucioni të shtetit që aje shetë të arsyshme kur me bo. Do bia gjitha, sikur shtetit sekulare. A kanë ushtrin vllazni? Qashtu edhe sheriati, apo edhe feja, edhe Kurani e parashe, që nëse në një shoqëri islame, apo në një shoqëri islame, duhet me pas ushtrinë e vetë, është normale. Po flasim për institucione qytetërore dhe jo në kokë në vete. Ndërsa gjitha këto organizata tjera që janë, qoftë Al-Qaida, qoftë ISIS, qoftë ku e diune organizata të ndryshme se shumë ka, gjitha këto janë organizata, janë sekte dhe nuk përfaqësojnë islamin autentik dhe nuk ka të bëj fare me gjihadin sheriatik. Po ashtu pik tjetër është, nuk I përkrahim mbytjen e një grupi tjetër vetëm pse nuk ta pason ideologjin tënde. Në Siri, shihni, dini, keni pa më herët, pse nuk është me filon grupin, nuk është me mu, atëherë ti armik I imi, apo ti e kafir, dhe unë ty duhet me të mbyt. Ne nuk e përkrahim këtë. Tjetër thot, nuk I përkrahim thot mbytjen e një jo muslimani. Unë jam prapë po them, ai vehabist
që nuk i përkroi mbytjen e një jo muslimani në emër të gjihadit, nëse ajo musliman merr vizë në vendin tonë. Nëse merr vizë, nëse merr leje nga shteti yt, nuk e lejojmë ne që të mbytet një musliman. O vllai, ai në konakin tënd po vjen. Jo muslimani, kafiri po vjen në shtetin tënd. I ke leju, i ke dhënë vizë. Kufinin tonë mënyrë ligjore ta ka kalu. Edhe ti pe mbyt mbrapa shpinës dhe pithu që kjo është xhihad, kjo nuk është, kjo tradhti. Kjo është tradhti. Ndërsa Muhamedi sallallahu alaihi wasallam çfarë ka thonë? Thot kush e mbyt, thot një muahid. Muahid kush është? Jo muslimani i cili hin në shoqërinë islame me leje. Thot nuk ka me shiu erën e xhenetit, thot dhe era e xhenetit ndihet, thot 40 vjet, e transmeton hadithin Buhariu. Subhanallah. Kush e mbyt një jo musliman në besë, që i ke dhënë ti besë, thot nuk ka me shiu erën e xhenetit. Po ku është muslimanin me mbyt, vëllezër? Allahu akbar. Jo muslimani nuk po të lejohet me mbyt në besë, habibi. Ndërsa muslimanin ku është? Që muslimani ka shumë ma hyrmet ma shumë se sa ju muslimani. Por se dhe ju muslimani nuk po lejohet. Unë jam ai vehabist, thot, që nuk lejojnë, jo unë personalisht, nuk lejon metodologjia ime që e ndjeki dhe metodologjia e hoxhallarëve të mi që e kam mësuar me vite të tëra dhe që e kam dëgjuar dhe lexuar nga ulemat e mëdhej, që nuk lejojnë pushtetarët musliman të flitet kundër tyre në mënyrë haptazi, sepse kjo shkakton trazira në mes pushtetit dhe popullit. Dhe ka çështje të ndryshme, kur s'ju pëlqen ta zom një pushtetari një shtetit caktuar, e nxit popullin për mu ngrit për me ndru pushtetin. Dhe kjo nuk është metode jonë. Allahu Azza wa Jall e ndryshon pushtetin nëse ti e ndryshon popullin. Allahu nuk ta sjell një pushtetar zullumqar nëse ti vet nuk je zullumqar. Harrone. Me dhunë nuk ndryshojnë gjërat. Do të thotë çfarë? Ne kemi mësuar nga ulemat, nga hoxhallarët, që kritikimi haptazi i udhëhecave të muslimanëve, qoftë edhe nëse ata janë mëkatar deri këtu, qoftë edhe nëse janë zullumqar ndaj popullit vet. Ne themi me hadith profetit alayhisalatu wassalam, siç ka thënë Muhamedi alayhisalatu wassalam, kur ta shihni një të keqe tek prisi juaj, pushtetari juaj, thot kapne për dorë dhe thot këshillone. Tani me shku me kap për dorë pushtetarët e sotshëm është problematike, po kjo kuptohet në kohën bashkëkohore, vllazni. Mënyra të ndryshme mund ta këshillosh ti prisin tënd. Ki Facebook, ki Viber, ki WhatsApp, ki rrjete sociale të ndryshme që mundesh direkt mi shku në telefonin e ti këshillën mi adhon. Nëse e këshillën, e merr këshillën, walillahi alhamd, alhamdulillah. Nëse nuk e merr këshillën, ti e ke kry përgjegjësinë, e ke kry përgjegjësinë para Allahut subhanahu wa taala. Ai ka më dhënë llogaritë tek Allah subhanahu wa taala. Ndërsa i shohim disa thirrsa fatkeqësisht e shkruan këshillën ndaj prisit të caktuar dhe e qet në internet. Dhe thot kështu unë e këshillova, çka është kjo? Kjo nuk është këshill. Kjo nuk është këshill. Këshilla është fsheftazi. Për atë arsye edhe Muhamedi alayhis salam ka thënë, kur ta shihni një të keqe tek prisit tuaj, thot kapne për dorë dhe këshillone. Po ka hadithe të pejgamberit alayhis salam, thot mujahid i vërtet është ai person që shkon tek prisi i vet dhe e këshillon dhe ai e vret. Ky është mujahid, apo do të më kon mujahid i vërtet? Mos del në për podrume, në për oda 5-6 vllazni, 10 vllazni ki që aty, apo me dal në për hutbe dhe nuk e ki prisin për para me gjujt, me shajt pushtetin apo ku e diun. Ja. Ky nuk është menhexhi i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Nëse dush me qenë mujahid i vërtet, shko dhe në 4 sy thuj.
O vllai jam, që tu e ki kundështu Allahun subhanahu wa taala, që tu e ki kundështu Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Dhe nëse ai e pranon, walillahil hamd. Nëse nuk e pranon dhe dëvret, që atëherë je mujahid, shahid je tek Allah subhanahu wa taala. Subhanallah, po më kujtohet rasti Uthmanit radiallahu anhu. Ai shkon vllazni Uthmani, sahabi pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ai shkon prej Irakut dhe çka i bën? Ja rrethakun shpinë vllazni. Ja rrethakun shpinë. Ishte duke lexu Kur'an me ditë të tëra, ja rrethakun shpinë dhe nuk kërkoi ndihmë prej sahabeve të tjerë që m'ja hek këta armiq të tij, që kishin ardhur prej Irakut, me të vetmin qëllim që mos mi shti, subhanallah, me të vetmin qëllim që mos mi shti musliman dhe me zveti, me bot razira dhe me muvra. Dhe pranoj me një aspekt muvra prej dorës tynve, duke lexu Kur'an, i piki edhe gjaku në ajetin Kur'anor në Kur'an. Ky ishte Uthmani radiallahu. Ky është menhexhi jon. Kjo është metodologjia jon. A kishte ushtri? Kishte ushtri, se shtet ishte, hilafet ishte. Mirë po shkaku i trazirave nuk lejoj Uthmani radiallahu anhu. Ata të cilët i shajnë pushtetarët, e kanë një dosë teprimi, çfarë? Të pushtetit, dhe më thonë, e kanë dozën e teprimi në zemrat e tyre, që e kërkojnë pozitën. Andaj mos harroni vllazni një çështje, ju them. Të gjithë të devijuarit, të cilët nuk janë pasues sunetit Muhamedit a.s. Të cilët nuk e pasojnë sunetin në çdo porë të jetës së tyre, janë të parët që flasin kundër pushtetit dhe në anën tjetër prap janë të parët që shkojnë pushtet. Kështu janë njerëzit e devijuar. Çfarë hjeki ka pas Imam Ahmedi rahimahullahu taala? Çfarë hjeki ka pas Imam Ahmedi rahimahullahu taala? Me Mu'tazilit. Mu'tazilit shkuan tek halifja, e shpionuan, e shpifën dhe pushteti e kërcnoi, presione të ndryshme i bëni Imam Ahmedit rahimahullahu taala. Përkundër presioneve, Imam Ahmedi nuk u ngrit ndaj atij pushteti, përkundrazi i thoshte Emirul Mu'minin, prisi besimtarve, vetëm me të vetmin qëllim që ta ruaj sigurinë dhe qetësinë e vendit. Me të vetmin qëllim që ta ruaj sigurinë dhe paqen e vendit. A dini vllazni, kur ka paqe dhe siguri në vend, që je shumë i lirë dhe ta falësh namazin, ta agjërosh Ramazanin, ta japësh zakatin, se sa kur jenë luftë, kur jenë trazira, walillahil hamd, në 4:30 të ne apo në gjithë Kosovën po thirrë zoni. Me gjithat këqijat, me gjitha sulmet që bën ndaj Islamit, ti ki liri o vllaja, ki liri. Kërkush s'po të pengon me fal namazin. Po nëse gjitha 5 kushtet i kryen ti, a fiton xhennetin me çto? Po e fiton. Atër pse po shkakton trazira, subhanallah? Në 4:30 e zani, s'po ta ndërpret e zanin. 4:30 po tir. Po thom kushtimisht pja u prishish gjumin aty të sot nuk falen. Edhe po vazhdon kështu. Pik tjetër thot, unë jam ai dhahabes që ju na thoni, që marrjen me politik në kohën bashkëkohore tani e shoh si të ndaluar. E shohim si të ndaluar. Pse? Sepse politika bashkëkohore është politik që bie ndesh me fjalët e Allahut dhe fjalët e pejgamberit në disa aspekte. Dhe unë nuk e kam metodën makiaveliste që qëllimi e justifikon mjetin. Unë e kam qëllimin madhështor, andaj mjetin nuk e zgjedhi. Çfarë do qoftë mjeti, unë nuk e zgjedhi. Çfarë do qoftë mjeti, me zgjedh ty të lejohet. Kështu thot metoda makiaveliste. Për atë arsye unë jam larg politikës. Dhe thot unë me këto, unë me të gjithë këto pika
që i sqaruam deri më tani dhe po e përfundojmë inshallah. Jam vehabist sipas juve vetëm në pamjen e jashtme? Ti mu me etiketon si vehabist dhe nuk po ndalet vetëm të vehabizmi, por se qëllimi është të barazohet me terrorizmin. E pra, unë jam qaj vehabist në qëto pika, edhe tash ti vllai i nderuar më trego. Qëto pika që unë i sqarova, edhe që kjo është bindja ime e plot, hoxhallarëve të mi që bëjnë thirrje islame, qoftë nëpër internet, qoftë nëpër odat ndryshme, qoftë nëpër shoqata, nëpër organizata, qoftë nëpër xhamia, ku do qofshin, po edhe dietarët të cilët me shumicë janë edhe në Arabinë Saudite, njërë danë në vendet të ndryshme, të botës arabe, tash me këto pika ne, qëfar cenimi dhe qëfar mos sigurie po shfaqim në shtetin ton? Pse po bosh mosh e keqe? Pse po bosh sebeb për mja mështjell njerëzve o ti hoqi i respektum në thojza mi thonë, del në për media, flet vahabizmi i sisi ku e diune, mështjellja njerëzve të gjithë, loja kryt me akull, edhe tani ai kur del, kur të mshe mu, thot, kjo është ai person, ai vahabist që unë e dëgjova prej filan hoxhës. Jo, vëllai dashur, nuk është ashtu. Kuptoj çështjen thellësisht. Jo pas ka bo filoni në kohën e Muhammed ibn Abdul Wahhabit, jo nxon si vet, ku e diune, ato kanë qenë çështje tjera që duhet mos sqaru, se si ka ndodh ato, si ka ndodh thirrja islame në atë kohë, për çka ka ndodh, kush i ka sulmu, si janë mbrojt, gjitha kush ka bo masakra, kush nuk ka bo, ai lypet një ders i veçantë, mu trajtu në mënyrë të detajizuar. Mirë po, mos godit larg për me pas qëllimin që mi godit këta që i ki këtu në Kosovë. Nuk e mohoj që ka disa ekstremista, mirë po prej atyre dietarëve që ne mësojmë që ti i quan vehabista, ata dietarët e kanë këtë bindje une që ka e shpjegova deri më tani. Edhe që kjo bindje është kundër ekstremizmit, është kundër mos sigurisë, kundër trazirave. Mjetin më të vogël nuk pëlejojmë na. Ti që i thu vetit hoxh liberal apo hoxh që jem kundër vehabizmit, deri dje ti e ki promovu ndoshta edhe pranverën arabe. Ndoshta e ki promovu edhe pranverën arabe. Je marrë me politikat të ndryshme globale, ku e dione, fol për prisat shtetit të ndryshme, dhe ajo është teren i përshtatshëm për me arrit ekstremizmi, ndërsa na që në thelb e sulmojmë dhe e dim ku është origjina, sepse ju keni problem me konceptin e burimit dhe origjinës dhe zanafillës së ekstremizmit në kohën bashkëkohore. Allahu ju shpërbleft. Subhanaka Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.